Adică e babă tu da nise, do do psoi, babă tu do băi fibă. E gata mă ia. Vrea curve mutit, duci popa. Spăi, noi e pute, salami mutit. Bă, mu zgârdi bua. Po ava șere, pse bărte. Spăi, da tu, plasu, plasu mărde. Pșere, melun? Melun e doc eu pun. Po ce atpei? Iete, da ni pes, sete mena duzet popa. Ure, și cosi mua curțați, duke ce zi urbătal, bătă nu tu. Do të dopsojsh, apo s'do të dopsojsh? E, kështu s'do afare. Hajde këtu se t'dijes biqim minun. Greu, greu ore. Greu më ndash. Po s'grijem do të që më ke ven kemen. Justifikime. Më ve ven mesere. Greu, greu tani do bërë shtetën. Kaq. Qo? Kaq, babo. Ore, në vizë e bytën tim. Merë vrull që janë dhej nashi edhe kokën poshtë e bytën lartë. Po pse ta bëj këtë gjë? Që të dhej gjaku në truse të shtar fare. Si, vë, lëndë ajote, si, urdo. Po të vete dherë të gjurë, jore. Eri tani mos me trazo. Hajde këtu, hajde. Igande. Se vinë turë 20 vjeç me të ratë lëndës. E ti se kisha u plakat e barkut 20 vjeç, jore. Po, po. Dale ta cik njërë babo lëndës, dale. Si, vë, gurë. Eshtë barku vjetër këtë. Ure, po bilokun e shetë do ti me tërë të barkë. He, u me leta shi mos me fikso mua. Hajde këtu, dale, vë, si. Ik. Sa vite ke pa par bilokun, ore? Ua salam, kure ke par bilokun për e të fundit, e të pas pa bua, më thoi. Që gjash vjeq. Urdo, që që thot, shpejt aty, shpejt e të pësojsh. Ish kur të biki? Më të më këtë mërti, a sire a shu në pas. Më mërë në mend. Ku ke mënd ditë të mere, po ajte që. U lodha. Hajtë të rëkullisi pa bua të vëndi e vazhdojmë së tërvitje. Jepi! Aaaa! Tërtisa që vri ma leje! Dale, dalë të shëngjim! Ngrije buzën! Pusho! Një ty! Po tia! A të rëndam laja! Një! U dhjetë! Fali se kod nashte kena mua! Jepi! Jepi ujku! Ese aty! Ha që e di sa ke rënë sot apo jo? Por e deri ku do vemi? Ja deri këtu! Po ku ma thuaj të di? Der fjerë! Qare e prit mere mua? Aty ti largohë në makinë! Hajme vrapë!